Me parakalim të gabuar. Ecim para. Andi, sa lek morë gjop? Jo. Pa beto. Për zot. Parakalosh më të lutem parakalo. Duhet të paguaj gjopa. Vetëm me para. Dhe sa do marrin të tjera. Nuk lidhet, nuk lidhet. Jepsi. Kemi mbërritur në kort, në kortën e bukur që sot të qënë ka fluks. Nuk e di, nuk të në qarë bëhet, nuk gjemë as vënde në hotelje, nuk gjemë as vënde bëhet në grëndarkën. Këto tjetë të thimi i ditiljes e Mauricios edhe Andit. Vartëm të tregoj dhoma, të shikoj ku janë edhe pjesa tjetër e grupit që po bëjnë video mua. Shikojni ku janë. Pri të shikojmë dhomën të oj. Shifë. Shë komplet kotë, me thë nuk e ti. Shumë hakshëri në falta, shumë hakshëri. Shumë hakshëri. Shë gënjërë. 10.000 lek nuk jetë, me thënë kësaj dhome. Po, shikojmë dhomat. Shumë shgënjim. Të merë, do me thënë. Jo, më të zëndroj. Shikojmë këtë tjetërën këtu. Andi, ju në është me shëmtuara. Për zotin në shumë me shëmtuara. Eva, kemi i krevat bosh. Edhe unë. Edhe unë e kam i bosh, po shumë katë. Do luaj murin unë, apo do ndroj qarqafët, është qatë unë amua. Për shumë me shëmtuara. Ok, tani që të regoj dhomën time. Këtu është një garderob. Batanie në regull. Këllar këtej. Kisha që në periudën e verës që nuk bëja room tour. Kështu që më vjen mirë që jemi rikëthyër. Më vjen akoma më mirë që jemi rikëthyër pikërish në Shqipëri. Edhe më vjen shumë keq që ndryqimi dhomës që nga ka që dobës ajo nuk arin do të asë më daloni. Gjithsesi, dhomën e daloni, një televizor, një divan i gjatë, valigjen e kalem këtej, dhe këtu kemi një krevat dopjo edhe një krevat tek. Nuk na duhet krevati tek, piktura, edhe kjo pjesa e murit më pëlqen. Këtu është perde, nuk e kam iden se çfarë pamje mund tjetë, por gjithsesi do e shikojmë në vazhdim. Kjo dhoma përveç se ndryqimi të keq, ka edhe një aromë lagështire. Tani do vazhdojmë të bëhemi gati shpejt e shpejt, ora 7:41, në orën 8 duhet jemi gati tek restoranti ku do të festem ditëlindjet. Duhem gati, hapim valigjen, nuk e di po Shqipëria mua më duket bën dy çuditërave, aq më tepër edhe kur paguam shumë lek, por do t'ju tregoj historinë se çfarë na ndodhi sapo erdhëm në momentin që do të jem pak më e lirë edhe jo me nxitim. Po sigurisht në këtë video do t'ju tregoj. Tani të qi rrobat e darkës. Ta marr edhe laptopin me vete që të postoj videon për juve. Shikoni njerëz se çfarë bëj. Kjo është veshja ime super e thjeshtë. Domethën xhinse, edhe kjo bluza e zezë që vjen këtu e ngushtë, edhe këtu vjen e hapur, se tashi duhet diçka festive, e ndërko unë kërë kam bërë këtë bluzën kam qënë me shoqe, me Evën edhe me Ildën, edhe Maurice sa po e pa edhe më thëtë mua, mos e vish këtë bluzën vish golf, ndërko unë kam marrë vetëm këtë bluzën një për në dark, edhe kam marrë edhe një golf, edhe më thëtë mua vish golfin. Si t'ja bëjt, ani vetëm sepse kjo është pak e hapur këto, të gjithë ju që më thoni sa burë të mirë ke, shikojeni qik si është burim. Po, ta si ti mund të bësh qatë duhet, është po mund të them të heqës. Të heqës? Ja, për të shtatë të shqyrim edhe njëherë. Hajde, rishikoj edhe njëherë. Ok, njerëz, e shqyrtuam situatën, unë duhet të flasë kështu që të më shikoni juve. Edhe si përfundim, e shikoni rezultatin, kam veshur golfin, edhe mua vetja më duket më mirë, jam edhe eftohur, po justifikoj burin në këto momente. Përfundova me golf, me pak fjalë, kam bërë një make-up super të thjeshtë, por që ju nuk ma dalloni dot me këtë super ndryqim që ka këtu te dhoma jonë e shtrenjtë, dhe dhoma jonë shumë e bukur. Hajde, Eva, na jep përshtypjen, të kanë rënë nervat? Jo. Eva shumë e mërzitur. Ok, një dhomë, nuk e di do më thënë, më vjen keq, po do jam tu. Tu kemi dhuratën e Mauricios në Andi, sa rënd qënka. Hajde, në erdi dhe shoqja tjetër. O njerëz, më falni mua për këtë zërin tim, nuk kam qatë i bëjë. Ti ishte për mua, nuk do kisha bërë vlog fare, po ja që ju apremtova të vlogu kaluar. Ja që është bukur të kemi kujtime, sidomos për ditë të veçanta. Ilda, si ndihesh? Happy. Hajde, i kemi lëmë burat të presin, a tha në orën 8, shikojë një pakorën, e një ze. Oke, të vesh edhe qupin, kjo dhoma i ka halal lekët për erën e lagështirës një, për ndryqimin super 2, edhe për pishinën që ne anulluan 3. Da tha pago lekë shtes, po do t'ju asqaroj, do t'ju asqaroj nesër në mëngjes, ose kur shkrem sotet e këpishina, se unë sigurisht, të gojën, mendoj që Zoti ma ka dhenë që të flasë, të argumentoj, të fitoj të drejtat e mija, edhe mendoj që sfitova në i që dhe thjesht nuk humba ato për të cilat kisha paguar. Gjese si o njës, dalim. Eva, hëmë, mëj motër. Uleve. Uleve. Uleva. Uleve.
Okej, dalim në kort. Marr nesër, hajde. Pas sa vitesh, vajza për sa? Pas sa vitesh rikthehemi në kort? Pas 6 vitesh, në 2015-ën kemi ardhur. Po, edhe këtu jemi takuar për herë të parë, po edhe të dyja. Po edhe të dyja. Hajde. Eva tregon çfarë po thoje. I thash Evës, "Ja leri drita ndezur që tu harxhohen, sepse po na marrin lekët kokë." Eva, çke Eva, si delinati? Nuk punon as, e parë nuk ishte as hekur në dhomë, dhe duhet vjej te lavanderia, dhe në lavanderi nuk punon hekurat, e imaginon do? Ah, lamet lavanderia. Po, mirë që pas kemi dhurës në shpilë. Ju lutem daloni pak edhe jepni një deklarat ekskluzive, sepse ju të dy anti është kamera këtej. Jeni birthday boys të kanali tim, si ndijeni? Unë jem shumë i privilegjuar. Aha. Se kam ardhur në Korçë dhe bëj festoj me miqtë e mi ditën e jetës. Unë jam më i rritur, më i pjekur. Ardha për ndryshim. Okej, njerëz, këta nuk e marrin seriozisht të punën time, më vjen shumë keq, ikni. Ikni para se t'ju përzë. Bëj premtimet. Ti friqi nga? Do ta keni internetin me 15 mijë lekë. I got a big old smile upon my face, and you can't take that away. Feeling good, feeling great, and I know today is going to be my day, and you can't take that away. Feeling great, 'cause I got a big old smile upon my face, and you can't take that away. Feeling good, feeling great, and I know today is going to be my day, and you can't take that away. Kemi ardhur për të parkuar te hoteli, mbaroi festa dhe askush nuk del. Hoteli është me derë njerëz. I provojmë që vjen Boris? Hotel me derë në Korç. Na kalon për jashta njerëz, nuk na hap njëri hotelin. Marim numrin që ka lënë hotelit e dera. Ju lutem na hapni derën thjesht se kemi paguar lekët. Si kaluat? Mirë. Do na japësh ik derën këtej mbrapa të garazhit vla? Rrafsh. Po hap dera më në fund. Stop. Stop. Jemi. Andi. Po Andi, mund na lësh të ikim të lutem? Nuk na lën të ikim njerëz. Do langetin. Onisëm. Mbaroi festa. Qiko, unë heq dorë nga ky vlog sepse nuk kam zë njerëz për këtë vlogun e sotëm. Mbaroi festa, tani fillon festa numër 2 te pishina. Qëndroni në linjë. Do ndihim lekët e këtij hoteli. Po, sidomos atë asaj dhomës time. Nuk i ka dalë keq akoma Evës. Nuk ka për të dalë. Vazhdon festa këtu nga personi fundit që vi. Wow! Rafael! I got a big old smile upon my face, and you can't take that away. Shumërime për ty, e për liton. Shumërime për ty. Vazhdojmë ditë lindja kohë. Ka kaluar ora e daljes në halëma të lutën. Për jashtë. Ora vjeri që në e kësot. I vetëmi që zgjohet, ka që vanë. Se kam fletë shumë vanë, daj. Po, i vetëmi. Si fletë e vanë, sot ke fletë një orëm shumë, se është ndërruar ora. O? Po, që hajde diltani. Diltani se po të presim. Okej, mbyllim valizhe njerëz, sepse duhet të ikim, kaq ishte aventura jonë. Në Korçë, edhe ja ngarkojmë burrit valizhen, dhe unë vetë ndroj, prova kemi ja veshur. Jo, e hapim valizhen, edhe të ndrojmë mund të fus rrobat. Ktu edhe ta jap prap valizhen. Tani po ju flas unë, a disa po mbyll valizhen, edhe vazhdon të jetë keq me zërin, shumë keq. Ktu kemi Ildën. Ilda, mirëmëngjes. Tani çfarë plani kemi për sot? Nuk e di. Ja ku e kemi këtë, me valizhen që e hapi e mbylli, e hapi e mbylli. Se këtu te, domethënë, më kap drita më mirë, filmo. Filmo. Po filmoj, ja. Ky është kostumi që ju kam treguar në hall, edhe jam bërë meç me burrin, sot do më shikoni, do na shikoni të dyve me të njëjtin kostum. Nuk ju kam treguar njerëzve se çfarë na ndodhi dje. Edhe pse s'kam zë, po ju a tregoj se ju a thash që ju a tregoja sot në mëngjes apo të lirosha. Njerëz dje erdhëm këtu te hoteli në orën 7 të darkës për shkak se
Shoqëri me punon shumë punëtore, edhe ditëve të shtuna. Edhe erdhëm vonë me pak fjalë, e në momentin që arritëm te recepcioni, thot kjo zonja e recepcionit, tha, shiko, tha, ju keni dhe pishina, tha, po shkoni vrap, tha, një te pishina, sepse të 10 mbyllet. I thashu, si, ora 7:30, i thashu, si, unë do shkoj doa darkë në orën 8, i thashu, në 11 mbyllet në restorante. Tha, jo, tha, deri në 10, pas 10-ës, quhet prive, duhet të pagoni 100 euro orën. Si. Ose atë janë që dira shqiptare. Tashi ne nuk kemi vizituar gjithë botën, por në ato pak vënde që kemi qënë jashtë Shqipërie, në asë një vënd, kur ti pagon çmimin hotel, plus 20.000 lek ishte pishina, dhe më thëmë përveç saj dhomës, edhe një kam pagon 20.000 lek, që nuk e kam shfrytzuar fare, edhe më thua pagodin 100 euro orë, sepse pas orës 10 është vetëm prive. Edhe kur shkuam atje nuk ishte asë njeri, po gjithsesi thash të lutem, mua më duhet të ha darkën fillimisht, edhe pastaj shkoj në pishinë, kështu që unë nuk kam pse të paguaj lek shtesi, thash kjo më duket jo normale, sikur do më vitnin lekët më duket. Jo që s'paguaj 100 euro njëherë, po. Edhe 20.000 lekë dhe thaja mikthe. E si përfundim, çuditrat shqiptare kështu ndodhin. Provoj një herë do e hash ti apo jo? Edhe i thash unë të lutem shumë, unë këtë gjë nuk e pranoj dot, ose unë do ta lë fare dhomën, i thash, ose do më kthesh lekët e pishinës, ose unë do shkoj do ta shfrytzoj mbas darkë, sepse tani nuk mundem, i thash unë kam 2 ditë lindje. Më duhet shkoj t'i festoj ato. E si përfundim tha, ok, po ju a bëjmë si nder. Nuk e zgjata më shumë, se thash mos e prish ditën e sotme, natën e sotme. Edhe kjo është historia, erdhëm në dhomë pastaj dhe patë se sa të bukura ishin dhomat. Do t'a themi sa kemi paguar? Jo, vaja. S'po themi vlerë, se nuk ka kuptim, po që kemi paguar çmim të lartë për hotele shqiptare. Sidomos për atë dhomën time. Eva vazhdon. Vazhdon të mos t'i ketë dalin nati. Gjithsesi tani do dalim, kemi bërë gati gjërat. Sot është ditë e diellë dhe duhet kthehemi sepse jemi të hënë në punë. Mund të ndalojmë në Pogradec, mund të shkojmë në Voskopoj, nuk e di. Do shkojmë tek pazari i Korçës tani. Gjithsesi mos themi shumë gjëra, po t'ju atregojmë gjërat që do të bëjmë. Hajde, un kam marrë këtë kapelen, po që nuk më shkon fare me veshje. Jo, bukur duket. E kam dhe unë, bezh. Me qupin më shkon? Jo, shkon me palto. Korça, Paris i Valbër. Prit se kam dhe unë këto. Ua, wow, sa interesante dukemi. Kemi bërë një bar një zezë. Hajde, ikim. Ikim. Dalim nga dhoma, qojmë valigjet, supozojt jajpja Mauricios po përfundova duke e quar ve. A mund të shikojmë pa kostumin, apo nuk është momenti? Pamja nuk është e bukur, po gjithsesi. Okej. Okay. Kjo është kostumi që kemi njësoj njërës. Edhe po bëhemi gati të lëvizim nga këtu. Ta që do thoni kësu të videoja ime njëherë? Ja, thoni do i gjithë të bukur për vetën të laj. A, dhe unë gjithë, shumë. Marice, nësë qaro pak qëfar po bëjmë? Ne dhe po hedhim lotarinë amerikane me bismila në korqë. Tu kam një në tjek se në time, po që ta një shoqa ime, quhet Angela, sot është takimi ju një parë, edhe tina e bëre këtë gjë. I ka dalë lotarinë amerikane, edhe i thash me qënë se t'ka dalë ty edhe unë do t'a hedhë në korqë, me qënë se ju dhe gjithë korqarve, edhe do t'a hedhë fix në vëndin ku e ke edhur edhe ti. Në dhe një originës lotarisë amerikane. Do bëjem gati mbas Mauricios që ta hedhë lotarinë amerikane. Nuk e di, po më doli, jeni dëshmitarët e mi, po më bëstori. Hajde ti jesh këtu me mua që po më doli lotaria, nuk e di çfarë do të bëj. Do të marr me vete apo ti do shkosh para me? Do të vi te shtëpia. Mund të ikësh deri. Ja, erdhëm në Korç për një ditë pushim, edhe hodhëm edhe lotarinë amerikane. Po e hedhim domethënë tani. Julai, një korrë të shumë. Tani lotarinë e hodhëm në Korçë, e mbaruam detyrën deri në fund. Takojmë me Angelën. Tani të pres në Tiranë dhe ndiqeni se bën review për produkte, për fytyrë. Të pazari Korçës, ishte zonë shumë e bukur, edhe u bë ajo kafja jonë akoma më e bukur, nga fakti që takova shumë prej jush, edhe dua t'ju falenderoj të gjithëve me zemër. Nuk kam folur shumë më duket në këtë video, po jam keq me zërin, gjithsesi kam treguar gjithçka çfarë kemi bërë, kështu që vazhdojmë, nisemi për në Pogradec. Feeling good, feeling great,
And I know today is going to be my day, and you can't take that away.